Sipas teje? Qëllimet e fsheta janë që qëtë opozit detronizume edhe të shkërmuqën, të shkatrume me shban krejt. Albin Kurti dëshiron me mbet nishi. Albin Kurti në asnjë etapë të zhvillimit ti politik nuk ka pranu edhe nuk e ka pranu rolin e vetë me qenë dyshi. Asnjëherë. Ka qenë në zyrën Adem Demarqi, në zyrën e UÇK-s në Prishtinë dhe vazhdimisht vetën e ka promovu si me konë shefi asoj zyre, pak ka llogaritë Adem Demarqi. Për arsye se madje as nuk e ka ndëgju me shkruan për vjetorët pavarësisë dhe e thot Ademi hapun që nuk më ka ardhur në pavarësi, domon shpalljen me 17 shkurt dhe e dyta nuk ka pranu me e kandidu për president Adem Demarqi. Domon kur nuk e ka pranu si të parin, sepse i pari është vetë Albin Kurti dhe nuk e duron as Vjosa Osmanin këtë rast për shkak të rejtingut saj në rritje sipër në fushën ndërkombëtare